Përshëndetje stafi tuaj dhe ndëgjuesve po ashtu. Ju lutem postojeni historinë time nga që kam nevoj shumë për komentet e ndjekësve tuaj. Po e shkruaj shkurt. Jam një nën e tre femijeve. Jam 40 vjeçare. Jetoj në gërbet. Zoti mi ka dhënë të gjitha të mirat. Nga që e vogël, besoja në Zot dhe jam rritur në familje të varfër. Jam martuar e ndershme, por burri e kishte një vest e keq. Ai pinte shumë dhe unë nuk ndjehesha asnjëherë e lumtur. Ai shumë e donte, por unë qaja çdo ditë sepse ishte tmerrsisht i dehur gjatë gjithë ditës. Para 5 viteve në punë më pëlqeu një koleg. Ai ishte bjond me sy të kaltërt dhe ishte nga Gjermania. Fillova ta doja çmendurisht, por nuk ja shprehja, nga që nuk mendoja kur që ta tradhtoja burrin tim. Nuk e dija se si do vijonin gjërat, prandaj, në fund, do ju tregoj se si e kryvat punën me kolegun nga Gjermania. Unë vazhdoja e luftoja që burrin tim ta nxirrje nga pija. E pas shumë përpjekjeve, mos ta kupton të kolegu që e doja me të vërtet. Kuptova që edhe ai me donte. Ai nuk ishte shqiptar. Ishte edhe ai i martuar. Kishte një vajzë, e atëherë edhe unë isha akoma pa i bërë dy fëmijët e tjerë, edhe unë kisha vetëm një vajzë në atë kohë. Rodhen si rodhen gjërat, dhe thjesht u lidha me kolegun nga Gjermania. Nuk di se si ta shpjegoj, por ja që ndodhi që u bashkuam. Me besoni që po ju shkruaj të vërteten, sepse Zoti gjithçka e di dhe atë nuk mund ta gënjejmë. As ai e as unë nuk donim që të ndodhte ndonjë gjë, por ja që ndodhi. Për 5 vite me radhë takoheshim fshehurazi unë dhe kolegu im nga Gjermania. Unë e dashuroja me gjithë zemër, por edhe burri im ja doli që të hiqte dorë nga pija dhe nuk ka pirë më asnjëherë. Unë ndërrova punë, dëshiroja me gjithë mend që ta largoja atë njeri nga jeta ime, por zemra me qante për kolegun tim. Pastaj Zoti mi fali edhe dy djemtë të tjerë me burrin tim. Të dy janë bjond. Tash kanë kaluar 5 vite dhe jam 40 vjeçare. Dëshiroj akoma që ta harroj atë njerin nga Gjermania, por prap se prap takohem me atë dhe çfarë nuk bëjmë së bashku kur shkojmë në hotel. Burri im sillet shumë mirë me mua. Kam fëmijët e gjithë të mirat, por me besoni ju lutem, çdo ditë çaj për kolegun. Me mungon shumë, edhe pse takohemi shpesh, dua që ta kem në shtëpinë time. Ai është e vetmja dashuri që kam përjetuar në jetën time. As kur isha vajzë, nuk kam përjetuar një dashuri të tillë. Është e vetmja dashuri që ma ka trunditur zemrën. Unë jam shumë besimtare, kam lexuar shumë në jetë, e tani po mundohem që ta lë, por me duket që jeta për mua do të mbaroj, sepse nuk ka asgjë që do ta shëronte plagën time, po të ndahesh nga ai. Ju lutem me tregoni se si ta harroj atë njeri, përpara se ti ju tregoj herën e parë kur e kemi kryer atë punën në shtrat, unë dhe Gjermani. Po me duket që për mua nuk vjen me pranvera, pa i shkruar ati dhe pa komunikuar me atë, e pa i shikuar fotot e tia që kemi bërë së bashku në shtrat të dy të zhëshur. Por si që ju premtova në fillim, do i tregoj se si e kemi kryer atë punën në shtrat unë dhe Gjermani për herë të parë. Me atë djalin, unë e provova kënaqësinë e vërtet. Gjëja që mua me tërhoqi të kaj që në fillim ishte ai shkopi i ti që e kishte shumë të madhë.
Ai quhej Carlos dhe punonim të dy në një robaqepsi. Shumica e punëtorve ishin femra, ndërsa Carlosi ishte si një lloj shefi. Kur vinte ai që të na tregonte detyrat për ditën e sotme, ati i verehej ai shkopi që e kishte poshtë pantalonave. Por unë nuk e dija që ai e kishte të madhë. Mendoja që i ishte ngritur dhe prandaj i shihej. Por në fakt, ai Gjermani e kishte aq të madhë sa që edhe kur e kishte të ulur të rësisht, ati i rinte i varur. I rinte si kur e kishte të ngritur. Këtë gjë e kishin vënë re edhe kolegët e mia që ishin femra. Një ditë prej ditësh, të gjithë kolegët e mia i zura duke folur për shefin ton dhe në mes të tjerash, ata të gjitha po thonin që ai e ka shumë të madhë. Nuk me interesonte në atë kohë nëse ai e kishte kryer atë punën me të gjithë kolegët e mia, por me interesonte biseda se çfarë po thonin ata dhe se sa të madhe kishte. Isha kurioze. E kemi verejtur kur qëndron në këmbë se si i varet ai shkopi deri tek gjuri dhe qeshnin me shumë kënaqësi si kur t'ju shkonte goja lëng sa herë që flisnin kolegët e mia për shefin ton Gjerman. Mua me kishin ardhur ato mujoret dhe atë dit që erdhi shefin e zyrë unë i kisha përfunduar dhe kishte kaluar një javë që nuk kisha bërë asgjë me burrin tim dhe isha më nxehur se zakonisht. Kur shefi Gjerman u fut në zyrën e tij, më thiri mua që të shkoja aty. Mendoja që me donte vetëm për të pastruar zyrën ashtu si të bëja zakonisht. U futa brenda dhe ai nuk ishte aty, prandaj fillova unë duke pastruar dhe ula në gjojnë me vithe të drejtuara nga dera. Fillova të fshia poshtë tavolinës me një leck. Këmisha me ishte ngritur lartë dhe shpina me kishte dalur për jashta. Në ato momente, shefi im u fut brenda dhe u shtangu në vend, kur mi pa vithet e mia të mëdhaja të drejtuara nga ai. Unë desha që të ngrihesha, por shefi Gjerman nuk më la. Erdi dhe mungjit pas trupit tim, dhe filloi që të fërkonte prehrin e ti ngjitur me vithet e mia. Më vinte zor që t'i thoja jo, prandaj unë vetëm qëndroja në atë pozicion dhe nuk bëja as një zë. Ai filloi që të më zbërthente edhe zinxhirin e fustanit dhe ma uli poshtë, dërsa breket mi mbante me dorë në një anë dhe filloi që të më fuste atë shkopin e tij tek zogu im. Unë isha shumë kurioze për ta parë se sa të madhe kishte. E solla kokën mbrapa, por çfarë të shihja? Ai e kishte tamam sa dora ime, që nga bryli e deri te grushti im. Të lutem kujdes i thash, sepse gjitha i shkop nuk mund të futet në zogun tim që e kam shumë të ngusht. Mos ki merak, më tha mua shefi Gjerman, sepse do bëj vendin, më tha aj mua, me një busjeshje e kështu unë e ndjeva rëshqitjen e parë që me hyri shumë thell. Me hyri mjaft thell, aqë sa nuk shkon të me, por fatë mirësisht nuk ndjeja ndo një dhimbje. Por kur fillovi pastaj që të ma bënte me shumë vrull, atëherë ndjeva edhe knajsin. Zogu dhe fundi i stomakut me ishte mpir i gjithi nga knajsia, ndërsa ati i qëndronin vezet e varura që përplaseshin her pas here me zogun tim. Pastaj me tha, eja dhe me hip siper. Ajo shtri
në tavolinën e zyres, dërsa unë mbahesha në gjunjët e mi dhe u hodha si për shkopit. Nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjni videon like, a nëse doni të përfundoj historinë këto, bëjni subscribe. Të gjitha ata që duan të ndëgjojnë historinë deri në fund, bëjni like videon.